20 shkurt, një ditë e mbushur me mundësi dhe reflektim. Data 20 shkurt shënon një moment të veçantë për të gjithë ata që kërkojnë balancën midis jetës personale dhe asaj profesionale. Ky është një ditë që mund të sjellë ndryshime të papritura, njohje të reja dhe mundësi për të reflektuar mbi vendimet e së kaluarës. Për shumë njerëz, kjo ditë është një shans për të parë qartë drejt të ardhmes dhe për të vepruar me më shumë vetëdije. Hyrje, energji dhe atmosferë e ditës. Mëngjesi 20 shkurtit shpesh fillon me një ndjesë qetësie të brendshme, por gjithashtu me një energji të lehtë të papritur që mund të nxjisë veprime të shpejta. Është koha e duhur për të vendosur qëllime të vogla për ditën, të cilat mund të sjellin përfitime afatgjata. Në aspektin emocional, është një ditë ku ndjenjat mund të jenë më të thella se zakonisht, dhe intuita mund të shërbejë si një udhërfyes i vlefshëm për marrëdhëniet dhe vendimet e rëndësishme. Për ata që janë në një fazë pasive ose që ndihen të mbingarkuar, 20 shkurt mund të sjellë një reflektim të fuqishëm mbi prioritetet, duke ndihmuar të kuptojnë se çfarë është vërtet e rëndësishme në jetën e tyre. Kjo ditë nxit vlerësimin e momenteve të vogla, si një takim i thjeshtë me një mik të vjetër, ose një bisedë e sinqertë me një familjar. Dashuria dhe marrëdhëniet. Në planin emocional, 20 shkurt është një ditë ideale për të forcuar lidhjet ekzistuese dhe për të krijuar ura të reja në marrëdhënie. Komunikimi është qelësi, të gjitha marrëdhëniet që bazohen në ndërgjegjësim dhe respekt do të përfitojnë. Ata që janë në një lidhje mund të përjetojnë momente të veçanta intime, kur fjalët dhe veprimet shkojnë përtej dukjes së jashtme. Për personat beqar, dita mund të sjellë një takim të papritur ose një sinjal të fortë të tërheqjes nga dikush i papritur. Këto shenja shpesh nuk duhet nënvlerësuar, pasi mund të kenë një ndikim të madh në të ardhmen. Është një kohë e mirë për të vlerësuar dëshirat e zemrës dhe për të reflektuar mbi atë që kërkohet vërtet në marrëdhënie. Karriera dhe mundësitë profesionale. Nga ana profesionale, 20 shkurt është një ditë që mund të sjellë mundësi të papritura për avancim. Ideja është të qëndroni të hapur ndaj ndryshimeve dhe të mos refuzoni oferta që duken sfiduese në fillim. Edhe pse disa mund të ndihen të pasigurt për hapin e ardhshëm, intuita dhe përkushtimi mund të bëjnë ndryshimin. Është koha e duhur për të rishikuar planet afatgjata, për të analizuar projektet që kanë ngecur dhe për të vendosur strategji të reja. Bashkëpunimet me kolegë të besueshëm do të sjellin rezultate më të mira se sa përpjekjet individuale. Dita gjithashtu nxit kreativitetin dhe zgjidhjen e problemeve, sidomos për ata që punojnë në projekte komplekse. Shëndeti dhe energjia personale. Nga perspektiva shëndetësore, 20 shkurt është një ditë për të vlerësuar gjendjen fizike dhe emocionale. Ata që i kushtojnë rëndësi rutinës së ushqimit dhe aktivitetit fizik do të ndihen më energjik dhe të qetë. Ushtrimet e lehta, meditimi dhe kohët e pushimit mund të bëjnë mrekulli për balancën e energjisë. Është gjithashtu një ditë e mirë për të reflektuar mbi zakonet e përditshme. Çfarë duhet të ndryshojë dhe çfarë duhet të ruhet? Kujdesi ndaj vetes nuk është vetëm një luks, por një nevojë për të përballuar sfidat e ditës me qetësi dhe fokus. Reflektim dhe qëllime. Një nga aspektet më të rëndësishme të 20 shkurtit është reflektimi mbi të kaluarën dhe vendosja e qëllimeve për të ardhmen. Çdo vendim i marrë sot mund të ketë një ndikim të madh afatgjat. Është momenti për të vendosur qëllime të qarta dhe realistike, duke u fokusuar tek ato që kanë vlerë reale dhe duke lënë pas gjëra që vetëm e ngarkojnë mendjen. Reflektimi mbi marrëdhëniet, karrierën dhe shëndetin personal mund të sjellë një ndjesë qartësie dhe lehtësimi, duke ndihmuar individët të ecin përpara me më shumë vendosmëri. Horoskopi i 20 shkurtit për të gjitha shenjat. Data 20 shkurt sjell një energji të veçantë, ku intuita, emocionet dhe vendimet praktike bashkohen për të ofruar mundësi të reja në dashuri, karrierë dhe zhvillim personal. Çdo shenjë zodiaku ka avantazhe të ndryshme sot, por edhe sfida që kërkojnë vëmendje. Le të shohim se çfarë rezervon kjo ditë për secilën shenjë. 1. Dashi. Sot, dashi do të ndjejë një nevojë të fortë për të marrë iniciativa. Është një ditë ideale për të nisur projekte të reja dhe për të treguar energjinë dhe vendosmërinë tuaj. Në dashuri mund të lindë një komunikim i hapur dhe i sinqert që forcon lidhjet ekzistuese. Mundësitë profesionale kërkojnë guxim, mos nguroni të propozoni ide që mund të duket të guximshme. Kujdes shëndetësor. Energjia mund të jetë e lartë, por shmangni tensionin fizik të tepërt. 2. Demi. Për demin, dita e sotme kërkon durim dhe fokus. Marrëdhëniet personale mund të përfitojnë nga vëmendja e dhënë detajeve të vogla. Në punë, bashkëpunimet janë thelbësore, mos i nënvlerësoni idetë e kolegëve.
Në dashuri, sinqeriteti është qelësi. Ndarja e kohës për partnerin do të forcojë lidhjen. Shëndeti kërkon kujdes në mënyrën se si menaxhoni stresin dhe rutinën e përditshme. 3. Binjakt. Binjakët sot do të jenë të frymëzuar nga ide të reja dhe nga mundësia për të komunikuar. Në dashuri, shprehja e ndjenjave dhe bisedat e thella do të forcojnë marrëdhënien. Në karrierë, krijimtaria dhe fleksibiliteti do të sjellin avantazh. Mos u fokusoni vetëm tek metoda tradicionale. Për shëndetin, kujdesuni për aktivitetin fizik dhe ushqimin, balanca është qelësi. 4. Gaforja. Për gaforen, dita e sotme është perfekte për të reflektuar mbi marrëdhëniet dhe për të rregulluar keqkuptimet e së kaluarës. Në dashuri, ndjeshmëria juaj do të sjellë momente të ngrohta dhe harmonike. Në punë, përdorni intuitën për të zgjidhur problemet komplekse. Shëndeti mund të përmirësohet duke praktikuar teknika relaksimi dhe meditim. 5. Luani. Luani sot ndjen një dëshirë për të shkëlqyer dhe për të marrë vëmendje. Në dashuri, besimi dhe karizma juaj tërheqin njerëzit përreth. Në karrierë, iniciativa dhe guximi do të sjellin rezultate të dukshme. Kujdes shëndetësor. Shmangni ekseset dhe jini të vëmendshëm ndaj energjisë emocionale që mund të lodh trupin. 6. Virgjëresha. Për virgjëreshën, kjo është një ditë për organizim dhe analizë të hollësishme. Në dashuri, sinqeriteti dhe kujdesi ndaj partnerit do të forcojnë lidhjen. Në punë, aftësia për të strukturuar projekte dhe për të parë detajet e vogla sjell avantazh. Shëndeti kërkon kohë për veten, për kushtimin ndaj rutinës do t'ju mbajë energji. 7. Peshorja. Peshorja sot ka mundësi për të gjetur harmoninë në marrëdhënie dhe në situata profesionale. Në dashuri, takime dhe dialogu i hapur do të sjellin ngrohtësi dhe siguri emocionale. Në punë, bashkëpunimi dhe kompromisi janë të favorshëm. Kujdes shëndetësor. Balanconi aktivitetin fizik me pushim për të ruajtur ekuilibrin. 8. Akrepi. Për akrepin, dita e sotme sjell pasion dhe vendosmëri. Në dashuri, intensiteti emocional mund të forcojë lidhjen ose të sjellë zgjidhje për probleme të pazgjidhura. Në karrierë, fokusohuni tek rezultatet dhe shmangni konfliktet e panevojshme. Shëndeti kërkon vëmendje ndaj emocioneve, teknikat e qetësimit do të jenë të dobishme. 9. Shigjetari. Shigjetari ka një ditë të favorshme për të eksperimentuar dhe për të zgjeruar horizontet. Në dashuri, aventura dhe optimizmi do të sjellin momente të këndshme dhe të papritura. Në punë, zgjidhja kreative e problemeve do të sjellë avantazh. Shëndeti përmirësohet me aktivitet fizik dhe ushqim të shëndetshëm. 10. Bricjapi. Për bricjapin, dita e sotme është e fokusuar në përgjegjësi dhe stabilitet. Në dashuri, angazhimi dhe sinqeriteti janë thelbësor për të forcuar marrëdhënien. Në punë, vendime strategjike dhe menaxhimi i kujdesshëm i projekteve do të sjellin sukses. Shëndeti kërkon disiplinë, rutina dhe pushimi janë të domosdoshme. 11. Ujori. Ujori sot ndjen një energji të fortë inovative. Në dashuri, surprizat dhe takimet e papritura mund të nxisin emocione pozitive. Në punë, kreativiteti dhe vizioni i gjerë do të sjellin rezultate të mira. Shëndeti kërkon kohë për vetë reflektim dhe balancim të energjisë. 12. Peshqit. Për peshqit, dita e sotme është shumë e favorshme për intuitën dhe ndjeshmërinë. Në dashuri, sinqeriteti dhe përkushtimi do të thellojnë lidhjet emocionale. Në punë, ndjeshmëria juaj mund t'ju ndihmojë të kuptoni nevojat e të tjerëve dhe të punoni më mirë në ekip. Shëndeti kërkon kohë për vetë-kujdes dhe meditimin e brendshëm. Kjo përmbledhje për të gjitha shenjat jep një pamje të plotë të ditës së 20 shkurtit, duke përfshirë dashuri, karrierë dhe shëndet. Këshilla praktike dhe strategji për të gjitha shenjat. 1. Dashi. Strategjia e ditës. Merr guximin për të marrë iniciativa, por planifiko çdo hap. Këshilla praktike. Në punë, bëj një listë prioritetesh dhe fillo me detyrat më të rëndësishme. Në dashuri, kaloni kohë cilësore me partnerin, ndaj emocionet tuaja pa frikë. Shëndeti. Ushtrimet kardio dhe meditimi i shkurtër në mëngjes do t'i mbajnë energjitë tuaja të balancuara. Rituali rekomanduar. Shkruaj një qëllim që do të arrish sot dhe lidhe çdo veprim me të. 2. Demi. Strategjia e ditës, durim dhe vëmendje ndaj detajeve. Këshilla praktike. Marrëdhëniet personale. Dëgjo më shumë se sa flet, ndihmon të kuptosh nevojat e partnerit. Në punë, bashkëpunimi i kujdesshëm sjell rezultate më të mira se përpjekjet individuale. Shëndeti. Bëj shëtitje të shkurtra për të reduktuar stresin dhe tensionin. Rituali rekomanduar.
Shkruaj 3 gjëra që të falin qetësi dhe mirënjohje. 3 binjakt. Strategjia e ditës. Përdor kreativitetin dhe fleksibilitetin. Këshilla praktike. Komunikimi. Përpiqu të shprehësh mendimet me qartësi për të shmangur keqkuptimet. Në punë, shiko për zgjidhje jashtë kutisë. Shëndeti. Përqendrohu në aktivitet fizik të lehtë dhe ushqim të ekuilibruar. Rituali rekomanduar. Shkruaj një ide kreative dhe merr hapa të vogla për ta realizuar. 4. Gaforja. Strategjia e ditës. Reflekto mbi marrëdhëniet dhe përdor intuitën. Këshilla praktike. Në dashuri, shpreh ndjeshmërinë dhe falje për keqkuptimet e së kaluarës. Në punë, përdor intuitën për të identifikuar zgjidhje të fshehura. Shëndeti. Teknikat e relaksimit si frymëmarrja e thellë dhe meditimi janë të dobishme. Rituali rekomanduar. Shkruaj një letër mirënjohjeje për dikë që të ka mbështetur. 5. Luani. Strategjia e ditës, shkëlqe, por mos e tepro. Këshilla praktike. Dashuria, tregohu karizmatik, por dëgjo partnerin. Karriera, përdor ndikimin për të nxitur projekte të reja. Shëndeti, kontrollo nivelin e stresit dhe mos i mbingarkoni energjitë fizike. Rituali rekomanduar. Vendos një qëllim ambicioz dhe imagjino suksesin tënd me detaje. 6. Virgjëresha. Organizim dhe analizë të hollësishme. Këshilla praktike. Dashuria, shpreh ndjenjat me vëmendje ndaj detajeve. Punë, strukturë projektet dhe shmang vendimet impulsive. Shëndeti, një rutinë e përditshme shëndetshme do t'ju jap energji të qëndrueshme. Rituali rekomanduar. Shkruaj 3 detyra të rëndësishme dhe përqendrohu vetëm tek ato. 7. Peshorja. Strategjia e ditës, gjej harmoninë dhe balancën. Këshilla praktike. Dashuria, dialog i hapur dhe sinqeritet i plot. Punë. Përdor aftësitë sociale për të arritur bashkëpunime të suksesshme. Shëndeti, balanco aktivitetin fizik dhe pushimin. Rituali rekomanduar. Shkruaj 3 gjëra që mund të bësh sot për të krijuar harmoni me të tjerët. 8. Akrepi. Strategjia e ditës, fokus dhe pasion. Këshilla praktike. Dashuria, thello ndjesitë pa imponuar veten tek partneri. Punë. Shmang konflikte të panevojshme dhe përdor vendosmërinë për të arritur objektivat. Shëndeti, kujdes ndaj tensionit emocional. Rituali rekomanduar. Shkruaj një qëllim të rëndësishëm dhe përsërit vizualizimin e suksesit. 9. Shigjetari. Strategjia e ditës, eksperimentim dhe zgjerim horizontesh. Këshilla praktike. Dashuria, përqafo spontanitetin dhe momentet argëtuese. Punë. Zgjidh problemet me ide kreative dhe jo konvencionale. Shëndeti, aktivitetet jashtë dhe ushqimi i shëndetshëm forcojnë trupin dhe shpirtin. Rituali rekomanduar. Provo diçka të re sot që zgjeron vizionin tënd. 10. Britsjapi. Strategjia e ditës, stabilitet dhe disiplinë. Këshilla praktike. Dashuria, tregoni për kushtim dhe besnikëri. Punë. Vendime strategjike do të sjellin sukses afatgjatë. Shëndeti, rutina dhe pushimi janë çelësi për energji të qëndrueshme. Rituali rekomanduar. Vendos një plan konkret për ditën dhe ndjek çdo hap me disiplinë. 11. Ujori. Strategjia e ditës, inovacion dhe ide të reja. Këshilla praktike. Dashuria, surprizat dhe takimet e papritura mund të sjellin emocione pozitive. Punë. Përdor vizionin tënd të gjerë për projekte të reja. Shëndeti, marr kohë për reflektim dhe balancim energjie. Rituali rekomanduar. Shkruaj një ide që mund të sjellë ndryshim dhe fillo veprime konkrete. 12. Peshqit. Strategjia e ditës, intuit dhe ndjeshmëri. Këshilla praktike. Dashuria, sinqeriteti dhe përkushtimi do të thellojnë marrëdhëniet. Punë. Ndjeshmëria juaj ndihmon të kuptoni nevojat e të tjerëve dhe të punoni më mirë në ekip. Shëndeti, meditimi dhe kohë për vetëkujdes janë thelbësore. Rituali rekomanduar. Merr pak kohë për të reflektuar mbi emocionet dhe vendimet e ditës.